Ata që duket e kanë vështirë ose nuk duan të bëjnë strukturat e shtetit e bëjnë një personazh vërtet i veçantë siç është biznesmeni shqiptaro-amerikan Ndue Ftoni. Tashmë çdo vit vjen në Shkodër dhe bashkon miq, shok, artistë, gazetar në një mbrëmje të veçantë, ku kësaj rrallë ishte edhe ministri i brendshëm Dritan Demiraj. Në këtë mbrëmje Ndue Ftoni respekton me këtë organizim mjaft të arrir jo vetëm mysafiret artistë nga më të spikaturit e Shkodrës si mjeshtrin e madh Bujar Qa Mili, Gzim Krujen, Raimonda Markun, apo edhe deri tek këngëtarja e talentuar Elvira Fjerza. Ndërkaq edhe përfaqësuesit e medjave si Zenel Hoxha i televizionit Kopliku apo edhe të Blue Sky dhe televizionit Shqiptar e të tjerë të gjithë së bashku me festën e shoshit Shurk. Ndaj fillimisht në fjalën e tij Ndue Ftoni ka falenderuar për pjesëmarrjen e tyre në këtë festë të gjithë të pranishmit dhe në mënyrë të veçantë mikun e tij ministrin e brendshëm Dritan Demiraj. Nëse ju ka prozoti sonde në këtë festë tradicionale të zonës Lugazinit e shoshit, kërësisht si barak e shoshit. Ne në mësua si thmonë, si thosh me misën e dashamirë për të gëntua festat, e, se është si në kanë lëruet partë tonë, cilat e ne do të ruim dhe do të ja trashikojmë aty në që vinë pas nesh. Sonde për moshtin të nësilë e falenderoj zotin si më kolan mundësin, për të kanë zbashkut me ju duke këtë i largum 20 vite nga dhëvë, i cilin nuk mund të gjejmë, as mund të mushmë atë bështek që kemi midis venit tonë dhe zemrës tonë shpirtit në Amerikë. Si kur Amerikën na falin, na s'mund në për të kenë e të kënosën dohen të mushën në ushqimin e shpirtit si na dona se jena rritë të vendonin. Me vlazën, me motra, me mise, me shokën, me të tëna. Unë do t'ju falenderoj gjithë sonde për të respekt që keni ba, dhe do t'ju prezentoj një mikë që në kërën nga larkësonde, i cili nuk është mikë veç i shqiptarëve, e jemi, po është i mikë një autoriteteve amerikane, i cili në përfajsën sët e në diasporë, sët e kena këtu ministrët mërëshën aktual, zotin Dritan Demiraj, një tërë tërpidje për dhe. Dhe kam nërin dhe më krynatë që unë e kam mikë, i cili nërë vetëm i shqiptarë, Shqipët Bashkohën të Amerikës, i vetëmi person është Dritan Demiraj që juftuën nga Trumpi kur nga presidenti i Shqipët Bashkohën kur a i mori të tyrën presidenti i botës. Mëtej aktiviteti kësaj mbrëmje të madhe ka vijuar me këngë dhe humor nga artistët e pranishëm në sofren bujare të Ndue Ftonit. Ndërkaq në një intervistë të dhënë për televizionin Kopliku, Ndue Ftoni është shprehur. Unë ka 21 vite që më larguën nga vendlinja ime, por tradita dhe ato të mirat që kena trashëguar për të parëve tonë, ne kudo që t'jemi, duhet i trashëgojmë dhe duhet i ruajmë. Dhe t'ja ruajmë edhe Berezavet. Ne malli, se cili besoj që unë kam ikë moshën 40 vjeç dhe si thuash malli për Shqipërinë, mu nuk ma mush, se gjithë Amerika s'ma mush e bështekun që kam mendi shpirtit dhe më dhe vendinjes time. Nikosisht unë kom knasin më të malli që Zotin më kollan mundësin edhe për të ardhë për t'i festu edhe festën lokalet të shoshit, shqyrën e shoshit të cilën e kom kremtua edhe në Shtetë Bashkuar të Amerikës, tash 20 vjet që kam shkua me misje shoket e shamire cila o të rëshikua prej të parve tonë dhe është lutë me sinra vetë në zonën tonë. Ato të mira që kemi e duhet i marëm ku të shkojnë me veli edhe unë kam nërë në knasin si sonde, kam misin nga gjitha antë, si thuesh nga Shkodra, nga Dugazini, nga edhe nga Tirana, edhe personalitete misje shok të mitë, të familjes ime dhe të misë të bizneseve të mija cilë të më kanimu dhe njërë që janë personalitete që edhe Amerika i ka vlerësuar.